best of my ability, and will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. the Constitution of the United States. So help me God. So help me God. Congratulations, Mr. President. Zyrtarisht epoka e dytë e Donald Trumpit në Shtëpinë e Bardhë. Republikani 78 vjeçar u betua si presidenti 47 i Shteteve të Bashkuara. Zoti Trump shpalosi vizionin e tij për 4 vitet e ardhshme dhe tha se tani nis epoka e artë për Amerikën. Urdhri i Donald Trump për të pezulluar ndihmat ka krijuar paqartësi tek afganët e strehuar në Shëngjin në pritje të udhëtimit drejt Shteteve të Bashkuara. Presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump është zotuar për bime masive të emigrantëve të paligjshëm. Ai nuk u mjaftua vetëm me urdhrin ekzekutiv për deportimin e tyre, si dhe heqjen e së drejtës së nënshtetësisë për fëmijët e lindur nga prindër që nuk janë pajisur me dokumenta. Spaku në Shqipëri nuk ndikohen nga ndërprerja tremujore e fondeve amerikane. Ish sekretari OSBE-s në Vjenë, Thomas Greminger, vlerëson se bllokimi i financimeve do të ketë vetëm për disa sektorë dhe jo për shtete specifike. In the long history of the world, only a few generations have been granted the role of defending freedom in its hour of maximum danger. I do not shrink from this responsibility. I welcome it. Forca e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, e konsideruar si superfuqi e botës, nuk ka nevojë të demonstrohet me fjalë. Ndoshta kjo tingëllon ironike, e thënë nga një ish president amerikan i cili u ekzekutua në një atentat, por mbetet ndër shprehjet më domethënëse dhe kuptimplota. The faith, the devotion. Politikat amerikane përcaktojnë fatet e kombeve me bekimin ose jo të tyre. Together, we will make America great again. Ladies and gentlemen, the President-elect of the United States, the Honorable Donald John Trump. Donald Trump surprizoi edhe njëherë botën. Përkundrejt çdo parashikimi apo betejë në drejtësi, arriti të rikthehet si presidenti 47 i SBA, 4 vite pasi kishte lënë Shtëpinë e Bardhë si presidenti 45. Ndryshe nga paraardhësit i demokrat Biden, që fliste për rolin e udhëheqës të SBA në botë, Trump vëtheksin tek interesi amerikan në plan të parë. Në retorika të ndryshme, në thelb të njëjtë, të ruajmë dominimin global të SBA-s. Në fakt, ne nuk kemi ndonjë shkak për të besuar që do zbehet politika amerikane në luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, pra krimit transnacional. Pavarësisht të ndërimit të presidentit në Amerikë. Kemi të bëjmë me një dialektik të re politike. Doktrina Trump është një formë populizmi dhe më në fund, në fakt, se dialektika gjithmonë ajo betejë me të kundërtave ka një produkt pozitiv për shoqërinë, një përfitim për shoqërinë. Trump e nisi mandatin e dytë në zyrën ovale, ashtu siç dorëzoi të pari në vitin 2020, me deklarata pompoze, kërcënime për luftë tregtare dhe paralajmërime të ashpra të aleatëve të NATO, një aleancë që vuri në dyshim edhe në mandatin e parë. Pas Kanadas, Kinës dhe Meksikës, kërcënimeve për tarifa tregtare, nuk i shpëtoi as Bashkimi Evropian. Shqipëria është lojtare e papërfillshme në fushën e kësaj politike të madhe, por ndikimet janë tepër të mëdha nga orientimet e politikës së Washingtonit. Tiranën, ashtu si gjithë botën, e shqetëson fort pyetja: a do të ndryshojë politika amerikane në vendin dhe rajonin tonë? Ka pak a shumë një lloj paniku në lidhje me qëndrimet e SBA-s në lidhje me çështje të rëndësishme.
Dhe sigurisht ky lloj paniku dihet edhe në Shqipëri, e cila gjithmonë e ka parë Amerikën si një lloj drejtimi. Shteti shqiptar besoj që ka një pozicion periferik në narrativën se si administrata Trump është duke bërë pastrimin e thelluar të asaj që është konsideruar këneta e Washingtonit apo deep state-in. Në Tiranë rizgjedhja e Trump u mirëprit nga të dy kampet politike. Opozita e djathtë ishte më e zezshme për të treguar entuziazmin, duke besuar se lideri i saj, Sali Berisha, do të mund të hiqet non grata nga SBA. Një penalizim që vetë Berisha dhe udhëtarët e tij janë kujdesur ta prezantojnë si një akt të sponsorizuar nga miliarderi George Soros për interesat e rivalit të tij politik Edi Rama. Por njohësit e politikave amerikane e kanë konsideruar atë një proces të shtrirë në kohë. Që të urdhëroj një akt të tillë. Jo se më përpara nuk ka pasur shpalla non grata, por tani kjo është bërë një mjet sigurie. Dhe filtrat që kalon një subjekt, në këtë rast zoti Berisha, për të finalizuar shpallja publike, natyrisht që janë shumë të rreptë, nuk janë rastësor. Mos harrojmë interesat strategjike që ka Shteti Amerikan në Ballkan dhe është treguar edhe në ndihmën që është dhënë qoftë për çlirimin e Kosovës, po dhe për futjen e Shqipërisë në NATO. Edhe socialistët e Shqipërisë, prej 3 mandatesh në pushtet, ishin të relaksuar me fitoren e dytë të Trump. Mandati i parë i tij ishte treguese se politika dhe mbi të gjitha, mbështetja amerikane për Shqipërinë nuk pësoi asnjë ndryshim thelbësor. Kjo përpos retorikave që edhe aso kohe ishin kontroverse, e madje plot shpresë për konservatorët e Shqipërisë. Ata ndëronin një akmarrje të Trump ndaj kryeministrit Rama, që kishte bërë një deklaratë kundër kandidaturës së republikanit para fitores së parë të tij. Një tjetër element i politikës jashtme të administratës Trump është ajo që quhet në doktrinë politike e diplomacisë imponuese dhe mund të shohim këtë qasje, këtë politikë me vend kufitar të Shtetet Bashkuara të Amerikës, e cila me sa duket do përshkallëzohet dhe me vendet e tjera. Përpos mbrojtjes që është parësore për një vend të vogël si Shqipëria, rëndësi madhore përbëjnë interesat ekonomike. Edhe pse SBA konsiderohet një prej aleatëve më të rëndësishëm, investimet amerikane në Shqipëri renditen mjaft poshtë. Stoku i investimeve në total përllogaritet në rreth $260 milion. Ndërkohë, kryeson Hollanda me plot 2.1 miliard, e ndjekur nga Italia me 1.4 miliard. Së fundmi në Shqipëri, ka nisur të avancojnë procedurat për një projekt madhor zhvillimi në ishullin e Sazani dhe Zvërnec, me investitor Jared Kushner, dhëndrin e presidentit amerikan Donald Trump. Projekti parashikon një investim prej plot 1.4 miliard euro, duke shumëfishuar investimet amerikane. Ai mund të jetë investim strategjik për ato si përmarrës, po për Shqipërinë apo për marrëdhëniet amerikano-shqiptare. Trumpi do të drejtojë për 4 vjet Amerikën, do lëvizi, do të zgjidhet një president tjetër dhe kështu që marrëdhëniet tona do jenë tashmë të pakthyeshme, besoj. Janë tralla të njerëzve që nuk kushtozohen nga marrëdhëniet personale. Edhe kur pi një gotë verë me i dark, natyrisht që ka një farë suggestionimi ndaj vendimeve që mund merren më pas. Godinat e vjetra të mbetura nga e shkuara e bazës ushtarake të braktisur pritet të zhduken për t'i lënë vendin një resort i vilash dhe hotelesh luksoze që synon turizmin elitar. Si rraller, ky investim gjigant ka gjetur edhe mbështetjen e opozitës, e zënë ngushtë nga emri i investitorit. Ne kemi deklaruar që nuk kundërshtojmë ofertat që bazohen në respektimin e ligjeve dhe rregullave të vendit. Në dhjetor të vitit 2024, presidenti Bajram Begaj firmosi heqjen e ishullit të Sazanit nga plani vendosjes dhe përhapjes së forcave të armatosura. Në 30 dhjetor 2024, Komiteti i Investimeve Strategjike i dha subjektit zhvillues të projektit Atlantic Incubation Partners LLC statusin e investitorit strategjik. Pak a shumë, do të ndiqet e njëjta metodë me marinën e Durrësit, ku shteti shqiptar do të jetë aksioner si përfitues i dhënies së hapësirës prej 45 hektarësh. Projekti parashikon hapjen e 1000 vendeve të reja të punës. Afërsia e Trump me këtë projekt luksoz është një vlerë e shtuar e madhe, nuk mund ta fshehë. Ne kemi nevojë për turizëm super luksoz në këtë vend, siç ka nevojë shkretë të tjera për ujë.
Ajo çfarë fitohet nga 500 jahte është e njëjtë me atë që fitohet nga 40.000 turistë me buxhet të ulët. Pa diskutim që fakti që ajo është dhëndri i presidentit e Shtetit Bashkuar të Amerikës i ka dhënë një avantazh. Ajo është një interes privat që s'ka lidhje me punën e Trumpit si president, sepse dhëndri sot është, nesër nuk është dhëndri i Trumpit, por besoj se kjo nuk e ndryshon politikën. Në fakt, plani i investimit nga Jared Kushner daton nga koha kur vjeri i tij nuk ishte president, siç zbulohet në një shkrim të Financial Times. Besohet se ideja e parë ka nisur në vitin 2021, kur Kushner takoi kryeministrin Rama për herë të parë, teksa zhvillonte një shëtitje me jaht në Bregdetin shqiptar. Kushner, pasi shërbeu si këshilltar në administratën e parë Trump, krijoi kompaninë e investimeve Affinity Partners me kapital mbi 3 miliard dollar. Këto 2 miliard dollar janë mbështetje nga Fondi për Investime Publike e Arabisë Saudite. Në vitin 2023, bashkëshortja e Kushner, Ivanka, vajza e Donald Trump, postonte video teksa shëtiste me helikopter në Bregdetin e Jugut. Në mars të vitit 2024, dhëndri Trump konfirmoi aplikimin për investimin në Sazan me postimin e fotove të projektit. Ndërkohë bashkëshortja e tij Ivanka u pasërisht të shëtiste Bregdetin e Jugut gjatë verës. Në këto vizita, ata janë shoqëruar dhe nga miku i afërt Richard Grenell, ish i dërguari për dialogun Kosovë-Serbi gjatë mandatit të parë të Trump. Ai u rikthye në administratën e re, si dërguar i posaçëm për misione speciale. Pikërisht politika amerikane në Kosovë përbën një prej shqetësimeve më të mëdha për faktorin shqiptar në rajon. Roli i tij si dërguar special mund të jetë deciziv në dialogun Kosovë-Serbi. Në Prishtinë zëra pranë kryeministrit Albin Kurti e konsiderojnë të dyshimt raportin e Grenell me presidentin Aleksandar Vučić të shfaqur në takime miqësore. Këtu përmendin shpesh investimet që miku i tij, Jared Kushner, dhëndri i presidentit Trump, planifikon të realizojë edhe në Beograd. Vetë Amerikanët e kanë të lidhur në mënyrë strategjike dhënien e ndihmës, jo vetëm për partnerë dhe miq në gjithë botën, por edhe për të çuar më tej interesat strategjike të Shtetit Amerikan në çdo lloj pjese pra të globit. Grenell në vitin 2023, pasi takoi në Tiranë kryeministrin Rama, shprehu kritikat e ashpra për burgosjen e ish presidentit Hashim Thaçi. Por të tjera qëndrime kanë ndaj Albin Kurtit, të cilin e konsideroi pak ditë para zgjedhjeve në Kosovë si njeri të pabesueshëm për aleatët. Madje, toi qytetarët kosovar të mos mashtrohen nga Kurti, një thirrje që gjerësisht u komentua si ndërhyrje në fushat. Grenellit për momentin i është pezulluar certifikata sigurisë dhe pavarësisht e kësaj e ka marrë të emërim nga administrata Trump. Shtetet e Bashkuara kanë strategjinë e tyre qoftë për Ballkanin Perëndimor, qoftë për Shqipërinë, për Kosovën, edhe shtetet që na rrethojnë, të cilat nuk besoj se do ndikohen nga ardhja e dikujt si president. Reagimi i ashpër i Grenell ndaj Kurtit në pikën kulmore të fushatës pati edhe një përforcim. As më shumë e as më pak, por nga djali i presidentit amerikan Donald Trump Jr., i cili rishpërndau postimin e Grenell. Një mesazh i fortë për maloren e rënd, që do të priste Kurti në raport me aleatin strategjik, i konsideruar si garantori më i madh i pavarësisë së Kosovës. Nuk dihet se sa kanë ndikuar deklaratat e njerëzve të afërt të Trump, por Albin Kurti i fitoi zgjedhjet në Kosovë me rreth 42% të votave, e ndjekur nga PDK me afro 22% dhe LDK me rreth 18%. Sfida e Kurtit mbetet krijimi i shumicës qeverisëse që deri më sot e kishte i vetëm. Mbetet për tu parë qasja amerikanëve, tashmë që shprehen hapur mospëlqimin ndaj liderit të vetëvendosjes. Ndikimi amerikan nuk bazohet vetëm tek forca dhe garantimi i sigurisë për aleatët, por edhe tek financimet e ndryshme. Sa por i mori zyrën ovale, Donald Trump nënshkroi një prej urdhrave të parë ekzekutiv që lidhej me pezullimin e fondeve për projektet e financuara në mbar botën nga Agjencia Amerikane USAID. Vendimi pregu edhe Shqipërinë dhe u konsideruar gjërësisht si fund i mbështetjes. Por ky percipitoi si debat politik, pa u fokusuar te thelbi, të cilin do ta zbërthej map pas hapi.
Kreu i Agjencisë për Eficiencën në Administratën Amerikane, miliarderi Elon Musk, teksa i quajti usaj strukturë kriminale, zbuloi shifrat e financimit të OJF-ve në Ballkan. Kosova kishte përfituar në 4 vite $537 milion, Bosnia 402 milion, Maqedonia e Veriut 290, Serbia 209, Shqipëria 189 dhe Malizi $77 milion. Pra Shqipëria është e parafundit. Këto para nuk janë mbështetje për institucionet shqiptare. Pezullimi apo ndërprerja e tyre nuk ndikon në mbarvajtjen e institucioneve, ndryshe nga sa u trumbetua. Të gjitha këto organizata shoqërisë civile kanë krijuar një efekt pozitiv edhe në ekonomi përveç se punësimit, sepse duhet kuptojmë aktivitetet e tyre, me çdo gjë që ato kanë prodhuar, i kanë ndihmuar atij zinxhirit të përgjithshëm të ekonomisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin mbështetësi kryesor edhe një nga financuesit më të mëdhenj të reformës në drejtësi. Prej vitit 2016, SBA ka investuar rreth $50 milion. Aty përfshihet infrastruktura, trajnimet, asistenca për hetuesit, prokurorët, gjyqtarët e të gjithë njerëzit që u përfshin në reformë deri te ngritja e institucioneve të reja. Në letrën dërguar Ministrisë së Jashtme nga Ambasada Amerikane, thuaj se për një afat prej 90 ditësh nuk do të përfitojnë më fonde të gjithë institucionet e reja të drejtësisë, të mbështetura aq fort nga SBA, por dhe Policia e Shtetit e Autoriteti Kombëtar i Sigurisë Kibernetike. Edhe pse në listë janë 16 institucione ligjë zbatuese, vëmendjen e mori pezullimi i fondeve ndaj SPAK. Lajmi krijoi një tymnaj mediatike dhe pasiguri në opinion, nëse SPAK do të vijojë apo jo normalisht punën. Kjo strukturë tashmë është krijuar, kjo linjë do vazhdoj. Nuk besoj se financimet nuk janë më ndihma të themit që do paguajnë pagat apo e prokurorëve, apo se ndonjëherë krijohet ideja sikur Shtetet e Bashkuara apo Europa paguan, jo, këto janë pjesë e buxhetit. Ndihma e Shteteve të Bashkuara të Amerikës e ofruar nëpërmjet misioneve si OPDAT, ICITAP, DEA dhe FBI kanë qenë kyçe për fuqizimin e strukturave të SPAK dhe BKH. Në veçanti, trajnime të specializuara, vizita studimore, pajisje teknike dhe sistemi menaxhimit të çështjeve janë disa nga komponentët më të rëndësishëm të këtij bashkëpunimi. Një numër trajnimesh të parashikuar apo udhëtime pune të parashikuara për të mbuluar nga agjencitë perëndimore, ashtu konkret Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë të pezulluara. Kjo do thotë që SPAK do shtrëngojë buxhetin e tij apo do kërkojë më shumë para. Edhe pse njerëzit e drejtësisë i paraqesin si esenciale trajnimet që kanë bërë ndër vite në bashkëpunim me partnerët, sipas tyre, vendimi për pezullimin e fondeve nuk cënon hetime apo vendimarrje nga SPAK e GKKO. Por, ajo që SPAK-ut do t'i mungoj, do t'jetë mbështetja, po themi morale e SBA-ve në aksionet e tij si institucion. Syriashtëm, ai alati që ishte aty. Nuk besoj se prokurorët e prokurisë posaçme kanë punuar dhe vazhdojnë të punojnë, vetëm se kanë qenë, të themi, jo të monitoruar, por të mentoruar apo në bashkëpunim me prokuror amerikan. Këto institucione paguhen nga buxheti i shtetit dhe taksa paguesit shqiptar, dhe parlamenti ka miratuar buxhetin për vitin 2025, duke shtuar edhe 2 miliard lek për shtimin e 40 hetuesve të rinj të Byros Kombëtare të Hetimit. Mbyllet votimi. Projekt ligji për buxhetin e vitit 2025 miratohet në tërësi. Edhe vetë SPAK ka sqaruar se nuk do të ketë asnjë pasiguri financiare dhe institucionale për hetuesit dhe prokurorët, pasi institucioni është i pavarur dhe financimet vijnë nga buxheti i shtetit shqiptar. Ka pasur elemente si që janë laboratoret, ka pasur trajnime shumë të kushtueshme të cilët ata kanë ndjekur, ka pasur udhëtime në Brazil, udhëtime në vendet e tjera të Amerikës Jugore, dhe duke pasur SBA-n pas tyre, ka qenë me lehtë edhe për ata për të shkëmbyer informacion, për të marrë informacion me vende të tjera. Në një periudhë 4 vjeçare, ndihma totale që kanë mbërritur nga partnerët ndërkombëtar për prokurorinë e posaçme kanë arritur vlerën rreth 100 milion lek. Ky bashkëpunim ka pasur ndikim të menjëhershëm në rritjen e efikasitetit të SPAK dhe luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.
Obdat ndihmoi me trajnime për prokurorët dhe oficerët e policisë, si dhe ofroi asistencë ligjore dhe teknike. ICITAP mbështeti Byron Kombëtar të Hetimit me trajnime dhe pajisje moderne për hetime më efikase. Një prokuror ka pas punuar pranë SPAK-ut ose prokurorisë posaçme, po dhe Byros Kombëtare të Hetimit, i cili të themi ka lozur rolin e mentorit dhe ndihmës në hetimin e çështjeve konkrete, po sidomos ato që kanë bërë me korrupsionin dhe krimin organizuar. Edhe pse nuk do të kenë ndikime financiare të drejtë për drejta, ndihma teknike e SBA mund të jetë shumë e rëndësishme për zhvillimin e kapaciteteve të SPAK dhe GKKO, si në trajnimet e stafit dhe përditësimin e pajisjeve. Një gjyqtar i gjykatës së posaçme, që nuk pranon të identifikohet, ka konfirmuar për Inside Story se një nga trajnimet që trupa e GKKO do të zhvillonte në muajin mars është anulluar. Ky trajnim ishte vijimi i një trajnimi ku anëtarët e kësaj gjykate kishin marrë pjesë pak muaj më parë. Inside Story ka mësuar se në muajin shkurt ishte planifikuar një trajnim me oficer të drejtorisë antiterrorit, por projekti u shtypur në muajin maj. Nga antiterrori konfirmojnë se ekspertiza dhe mbështetja amerikane vijone pa ndryshuar në tërësi. Duhet theksuar se edhe në mandatin e parë të Trump në vitin 2016 ndodhi një pezullim i ngjashëm i financimeve derisa u verifikuan. Po ashtu, vlen të theksohet se me nisjen e luftës në Ukrainë, disa projekte që ishin parashikuar u ndërprerën për shkak të financimeve, pasi fondet u kanalizuan në Ukrainë. Pra parat kanalizohen sipas nevojës dhe prioriteteve. Në prokurorinë e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, zyra që është shumë gazetar të kronikës, opinionistë dhe mbështetës të SPAK e shihnin si zyrë shprese, tashmë është e boshatisur. Punonjësit e Obdat janë larguar nga ambientet e SPAK. Këtu mund të ngrihet një pyetje, nëse syri dhe veshji amerikan a do të jetë më në SPAK për t'i bërë ballë presionit dhe mbështetur prokurorët për dosjet e bujshme. Tashmë nuk duket se Amerika ka ndonjë lloj interesi për të luftuar korrupsionin në vendet e tjera. Agjenda e Trumpit është Amerika e para dhe këtu nuk ka vend për mbështetje sistemeve të drejtësisë në vendet e tjera. Dhe unë mendoj që kjo do të ndikojë shumë në legjitimitetin e aksioneve të SPAK-ut. Sidoqoftë, nga burime të besueshme nga struktura antikorrupsion, mësohet se bashkëpunimi me agjencitë ligjë zbatuese amerikane, si FBI dhe DEA, vazhdoni pa ndryshuar. SPAK mbetet në kontakt të vazhdueshëm me këto agjenci, pasi oficeri kontaktit nuk ka ndryshuar dhe nuk ka pasur largim të tij nga institucioni. Pezullimi i fondeve prek vetëm trajnimet dhe nuk ndikon në bashkëpunimin operativ mes institucioneve shqiptare dhe atyre amerikane. Gjithashtu pas pezullimit të fondeve nga administrata Trump, janë larguar edhe punonjësit e ICITAP, zyrat e të cilëve janë në policinë e shtetit. Inside Story ju drejtua me kërkesë për informacion policisë së shtetit për të marrë të dhëna konkrete për këtë çështje, por zyra e shtypit nuk dha përgjigje. Nga informacionet e siguruara në rrugë jo zyrtare, mësohet se punonjësit e ICITAP janë larguar pak ditë pas vendimit për pezullimin e fondeve. Largimi i tyre, kuptohet, është një vendim që nuk varet nga Shqipëria, nuk do jetë se do bllokoj punën investigative hetimore të as të Byros Kombëtare të Hetimit, as të strukturës posaçme, pra ose prokurorisë posaçme, sepse tashmë kanë kaluar 5 vite, ata janë në vitin e 6, mund të themi me bindje që janë konsoliduar. Një nga projektet më të rëndësishme ka qenë projekti i USAID-it për forcimin e sektorit të drejtësisë, i zbatuar gjatë periudhës 2010-2015. Ky projekt ka pasur një ndikim të thellë në modernizimin e sistemit të drejtësisë, duke përfshirë instalimin e teknologjisë digjitale, regjistrimin e audio të proces verbaleve dhe krijimin e një programi të arsimimit të vazhdueshëm për avokatët. Kujtohet momentet e para kur ne krijuam Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ishte pa u akorduar fondi apo buxheti për Këshillin e Lartë të Prokurorisë, ata nxituan na pajisën gjithë me laptope, me mjetet minimale që ne të ndjeshim komod në punën. Me një buxhet prej 6.4 milion euro, ka ndihmuar gjithashtu në krijimin e një organizate të pavarur për gazetari investiguese, që siguron mbikëqyrje dhe transparencë për punën e institucioneve të drejtësisë, duke rritur efikasitetin dhe transparencën e gjykatave shqiptare.
ato nuk ndjen më të sigurt, sepse kjo ka qenë dhe çështje. Okej, ne po investojmë kaq shumë në politikën e jashtme, po investojmë aq shumë në rritjen e kapaciteteve, po investojmë kaq shumë në luftën kundër terrorizmit. Pa jemi të sigurt çka ka ndodhur, kush po hyn në Amerikë. Në vazhdim, projekti për përmirësimin e gjykatës së lartë të Shqipërisë, i mbështetur nga Byroja Ndërkombëtare e Narkotikëve dhe Çështjeve të Zbatimit të Ligjit, ka pasur për qëllim të reduktonte çështjet e pazgjedhura dhe të rritej efikasiteti i menaxhimit të dosjeve. Një tjetër projekt që ka pasur një ndikim të madh është ai për avancimin e kapaciteteve të shkollës së magjistraturës, i mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Norvegjia, Italia dhe OSBE-ja. Ne bëjmë pjesë në të kategoritë e shteteve neopatrimoniale dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, balancimin e këtyre strukturave shtetërore ka pjesë qëndrueshme të strategjisë së vet të sigurisë kombëtare. Një tjetër investim i rëndësishëm ka qenë mbështetja për gjykatën kushtetuese të Shqipërisë, realizuar përmes OSBE-s, e cila ka pasur për qëllim forcimin e aftësive të stafit të gjykatës kushtetuese. Projektet e lartë përmendura kapin një vlerë totale prej mbi 8 milion euro. Sipas të dhënave zyrtare, pas përfundimit të këtyre projekteve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë financuar projekte të reja në Shqipëri, në institucionet e drejtësisë. Mbështetja amerikane është decisive, nëse kjo nuk ndodh, pa diskutim që SPAGU do zhndrohet në një institucion të kapshëm nga qeveria ose nga qeveritë që mund të formohen në të ardhmen. Insajstori u drejtua zyrtarisht Këshillit të Lartë të Prokurorisë, Arkivit Shtetëror të Sistemit Gjyqësor, Drejtorisë së Shërbimit të Provës, Drejtorisë së Përgjithshme të Përmbarimit, KLG-s, Qendra e Parandalimit të Krimeve të të miturve, Drejtoria e Ndihmës Juridike Falas e Komitetit Shqiptar të Birësimeve, ku në përgjigjet e tyre zyrtare janë shprehur se aktualisht nuk ka asnjë projekt të financuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe se këto institucione nuk janë përfitues të drejtpërdrejta të këtyre fondeve. Pra në thelb, urdhri ekzekutiv i Donald Trump prek vetëm OJF-t dhe jo institucionet. Shoqëria civile ka probleme serioze se atakon transparencës, se përdorimit të burimeve buxhetore. Më shumë shoqëria civile është bërë pjesë edhe ingranazh transmetimi i vullneteve politike në sistemin e trashëguar, se sa ka sjellë një frymë të re, një fytyrë të re edhe një civilizim politikës. Prej vitit 1992, kur Agjencia Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar USAID më rriti edhe në Shqipëri, vendi ynë ka përfituar rreth 500 milion dollar ndihmë. Por ka një skem që këto para ja kthen sërish ekonomisë amerikane në pjesën ndërmuese. Agjencia Amerikane për Zhvillim Botëror USAID i ekzekuton fondet, buxhetet e shtetit të vet përmes kompanive amerikane dhe është pak abuzive që të përmendesh që Shqipëria ka marrë 500 milion euro. Vërtet në regjistrat e Departamentit të Shtetit apo të USAID-it ai regjistrohet si ndihmë për Shqipërinë, por në dijenin time e gjithë kjo ndihmë për shkak të metodikës që USAID-i përdor, i premiohet, praftohen të marrin pjesë në tendera dhe ta përfitojnë këtë ndihmë për ta lëvëruar në Shqipëri vetëm kompani amerikane. Në rajon vendi i parë mbahet nga Serbia për fondet e tërhequra nga USAID. Ajo ka marrë gati 1.5 miliard dollar ndihmë financiare nga SBA që prej vitit 2001, ndërsa Kosova ka marrë rreth 1 miliard dollar. Paratë e USAID, një agjenci e krijuar në vitin 1960 për të ndihmuar vendet e varfra ose ato në zhvillim, kanë shkuar për projekte në sektorin publik, shoqërinë civile, mbështetjen e bizneseve, gazetarinë investigative, organet e drejtësisë, të drejtat e njeriut dhe së fundmi të fokusuar edhe tek klima, bujqësia apo kultura. Kjo në fakt ishte një nga gjërat që ka krijuar shok, pezullimi i ndihmës amerikane, për shkak të faktit se Amerika është një vend i madh dhe gjithmonë ka pasur ndihmën një mjet për sa i përket diplomacisë së saj. Thank you very much, everybody. Fortuna Trump ka ngritur shqetësime edhe në Shqipëri lidhur me përdorimin e fondeve të USAID-it. Njësër lajmesh të shpërndara pretendojnë se ato mund të jenë keq përdorur ose kanalizuar në mënyra që favorizojnë interesa politike të caktuara. Të dhënat tregojnë se në të vërtetë, kjo ndihmë ka ardhur në rënje ndër vite. 2021 ishte viti me ndihmën më të ulët me rreth 2.5 milion dollar, ndërsa viti me donacionin më të madh ishte 2009 me mbi 35 milion dollar. Vitet e fundit financimet janë zhvendosur në Afganistan, Ukrainë, Izrael, Jordani dhe Egjipt për shkak të konflikteve dhe krizave të sigurisë. Vitin e kaluar, USAID ka disbursuar për Shqipërinë 18 milion dollar,
ku një pjesë e mirë e fondeve kanë shkuar për monumentet e kulturës, si pjesë e projekteve të restaurimit të tyre pas tërmetit të vitit 2019. Kosova mori $43 milion ndihmë, ndërsa Afganistanit ju dhan plot $1 miliard mbështetje. Nëse përpiqemi të kuptojmë se ku kanë shkuar ndihmat amerikane në Shqipëri, të dhënat tregojnë se siguria kibernetike ka marrë $8.1 milion. Qeverisja e mirë është ndihmuar me $1.7 milion, $1.5 milion u dhan për ndërtimin e kapaciteteve të komuniteteve për të përballuar krizat, përfshirë edhe katastrofat natyrore. Këtu unë nuk e bëj përgjegjëse shoqërinë civile në debatin e sotshëm. Unë bëj përgjegjëse donatorët për prioritetet që u kanë dhënë. Nga ana tjetër, duhet pranuar që në kushtet e sotme, sidomos gjatë dekadës fundit, shoqëria civile vazhdon të jetë në kushtet e konfliktit interesi. Dhe shoh edhe një parafrim të donatorëve me këto qëndrime. Domethënë, nëse je që ngre probleme e me radhë, nuk je i dëshiruar. Administrata e presidentit Trump ka vënë në pikpyetje të gjithë aktivitetin e kësaj agjencie të krijuar në vitin 61, duke e konsideruar Deep State apo këneta e Washingtonit. Sipas një deklarate të lëshuar në fillim të shkurtit, Shtëpia e Bardhë deklaroi se USAID ka qenë i papërgjegjshëm ndaj taksapaguesve, pasi ka derdhur shumë marrëmendse parash për projektet qesharake apo dashakeqe. Ndër projektet që listoi Shtëpia e Bardhë si abuzive janë projektet për mbështetjen e komunitetit LGBT në mjaft vende, ndryshimin e gjinisë, financimi i laboratorit të Wuhan, ku dyshohet se u krijua COVID-19, dhe mbështetja për organizata të dyshuara me lidhje terroriste. Me një buxhet prej $40 miliard në vit, të dhënat flasin se rreth 40% e fondeve shpenzohen nga vetë agjencia për pagat e punonjësve dhe për të bler mallra. Thelbi i krijimit të USAID ishte ndihma për vendet në zhvillim, por sipas verifikimeve të kryera, vetëm 1% e ndihmës shkonte për këto komunitete lokale. Pavarësisht bujës së madhe, nëse bëhet një rankim i atyre që mbështesin Shqipërinë, rezulton se SBA nuk është donatori më i madh në vendin tonë. Donatori më i madh i Republikës së Shqipërisë është qeveria suedeze, pra nëse marrim si kriter një vend antar të Bashkimit Evropian, dhe qeveria zviseriane, nëse do të merrim si kriter një vend të huaj që nuk është antar i Bashkimit Evropian. Vetë Bashkimi Evropian me programet e veta është gjithashtu një donator i madh në Shqipëri, ka disa vende bosh dhe mandej pasaj vjen USAID me ndihmën shumë të reduktuar me pikatore krahasimisht që jep me këta donatorë që unë përmenda më sipër. Por si janë përdorur $500 milion e ndihmës amerikane në Shqipëri? Aktualisht aksesi është i kufizuar në faqen e USAID, por ende mund të lexohen disa të dhëna të rëndësishme në lidhje me projektet që janë zbatuar në vendin tonë. Dalja e një listë pagesash për disa drejtues të organizatave të shoqërisë civile ka shkaktuar debate të forta për mënyrën se si janë menaxhuar këto fonde. Shumë e gabuar sepse gati po demonizohet shoqëria civile, që në fakt është një sektorët më vulnerabël që ka qenë, pavarësisht se ka përfituar nga ndihma huaj. Organizatat shqiptare, nëse keni parasysh shoqërinë civile, prej vitesh nuk përfitojnë ndihmë direkte nga programet e USAID-it, apo programet që nën kontraktorët të USAID-it zbatojnë në Shqipëri, për fatkeq, në terma financiar, organizatat vendase dhe ekspertiza vendase marrin ferimet, ndërkohë që pjesa e luanit qëndron në donatorin me organizatat që vinë kryesisht nga vendet e tyre. Në studiin që krijoi ndërprerje e ndihmave amerikane, ka nga ato zëra që mendojnë se shoqëria civile ka mëkatet e saja. Zef Preçi, drejtuesi i Qendrës Shqiptare për Kërkime Ekonomike, thotë se në arkun e 3 dekadave të fundit janë krijuar Money Drive Agency dhe shoqëria civile ka funksionuar e kushtëzuar sa i takon prioriteteve të diktuara nga donatorët. Sipas tij, ka një tendencë në rritje për të kontrolluar burimet financiare, veçanërisht kur bëhet fjalë për segmentet e shoqërisë civile që janë në pozicione oponente. Edhe fondet që ofron qeveria për të mbështetur shoqërinë civile janë administruar gjatë 2 dekadave të fundit, kryesisht nga rrjete që qëndrojnë përreth qeverive. Ka një mori elementësh që kanë bërë që nga njëra anë shoqëria civile të orientohet drejt kompromiseve dhe nga ana tjetër donatorët janë më pak kërkues llogarie, edhe fondet që ofron qeveria për të mbështetur shoqërinë civile për fat keq janë administruar në vazhdimsi gjatë 2 dekadave të fundit, kryesisht nga rrjete që qëndrojnë përreth qeverisë. Në polemikën e nisur për rolin e shoqërisë civile në përfitimin e kësaj ndihme të huaj, ekspertët thonë se gjithë ky proces të dekonstruktohet dhe se politika po përpiqet të gjejë një armik të ri.
Unë shikoj që shoqëria civile, ose më saktë politika e të dyja krave, ka arritur përveç se ta anatemoj, por dhe ta shpjerë në pikën ekstreme. Sot jemi në kushtet kur diskutojmë rekordet historike të ngushtimit të hapësirave për shoqërinë civile në Shqipëri. Sot shoqëria civile në Shqipëri po vdes. Ka një lloj hipokrizie, mendoj, nga klasa politike në Shqipëri. Ta dalin në forume dhe thonë që ne jemi perëndimor në vlerat që përfaqësojmë dhe që duan të zhvillohen në Shqipëri. Pastaj thonë këta perëndimorët po na sjellin disa elemente dhe disa vlera të cilat ne nuk i përqafojmë. Atëherë këta pse nuk e kanë ndërprer këta politikanë shqiptar ndihmën e huaj? Pse duhet prisnin që këtë gjë ta bënte Trumpi apo dikush tjetër? Pranimi ndihmave të huaja e ka prerë një çmim. Më i dobti detyroi të pranoj kompromise. I tillë është konsideruar edhe strehimi i qindra personave nga Afganistani, bashkëpunëtor të SBA që u pranuan në Shqipëri. Shqipëria nuk është duar bosh në këmbim. Kujtoj këtu ndihmën e shkëlqyer që shteti shqiptar ka dhënë për akomodimin e shumë afganëve në territorin e vet. Më herët që shteti shqiptar ka qenë dashamirës, pranues dhe mbështetës për të pranuar kërkesat e qeverisë amerikane për të akomoduar mujahedinët me gjithë problematikën e madhe që ata arritën. Më herët kujtoj që përsërisht Shqipëria ka mirëpritur dhe ka akomoduar një komunitet ujgurësh. Rreth 400 afgan mendohet se strohen sot në Shqipëri. Urdhrat ekzekutiv të Trump duket se prekin edhe fatin e tyre dhe është e paqartë se çfarë do të ndodhë me ta. Afganët e kishin kthyer Shqipërinë në një vend tranzit për të prekur ëndrrën amerikane. Fillimisht evakuoheshin nga vendi i tyre origjinës për shkak se jeta e tyre ishte në rrezik atje. Qëndronin rreth një muaj në vendin tonë dhe më pas largoheshin drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. I gjithë ky proces përsëritej prej 4 vitesh pa ndërprerje dhe asnjëherë nuk ishin lindur probleme. Fati i 400 afganëve në Shëngjin është i paqartë dhe nuk e di mbase do t'i duhet edhe qeverisë shqiptare që të ndërhyjë ta zëri këtë vend në mënyrë që mos kalohet në një krizë humanitare. Ngjelet një pikë pyetje në stadin aktual se ç'do të ndodhë me afganët, ku shteti shqiptar duket sikur është i penalizuar për shkak të vendimarrjeve të veta, sepse ata kanë qenë të mbështetur, të paktën këto kostot e akomodimit të tyre nga qeveria amerikane në mënyrë të drejtë për drejtë. Situata ndryshoi krejtësisht edhe për afganët. Fluturime e tyre drejt Amerikës tashmë janë pezulluar. Presidenti Trump do të marrë vendimin final pas 90 ditëve se çfarë do ndodh me kampet të tilla humanitare. Inside Story ka vizituar resortin ku ndodhen rreth 400 afgan, numër që ndryshon vazhdimisht nga java në javë. Biseda me ta nuk është as pak e lehtë, dukshëm të frikësuar dhe të pasigurt nga urdhrat e rinj të ekzekutivit të Trump dhe lajmet e reja që shpërndahen nga brenda kampit. We are so worried about the future, and I think if the situation continue at this like this, and we will face with a lot of problem because according to Trump's executive order. So we are worried. All the people who are here are very worried about their future. Të gjithë afganët e intervistuar nuk kanë më shumë se një muaj në Shqipëri. Në fakt, ata nuk donin të qëndronin as kaq, por janë të detyruar. Një pjesë e tyre mund të qëndrojnë 4 muaj në Shëngjin deri në momentin që të ketë një vendim të dytë nga qeveria Trump. We hope to open the flight that we can have traffic and go to America. So we are very unhappy and we are very seriously thinking about this situation. Too bad everything is confused about that last saying the Trumps. A bit disappointing for everybody within the camp, but it is what it is. What can I say? Ajo çfarë kuptuam nga qëndrimi në kampin e Shëngjinit ishte politika e re që po ndiqej nga zyrtarët amerikanë për afganët. Ata nuk do të kenë ndihmë financiare për të shkuar në Amerikë, por nëse duan ta provojnë në mënyrë private, askush nuk do t'i pengojë. Praktikisht, nuk do të ketë as bileta të paguara, as banesa për të qëndruar, e sigurisht as ushqim kur të shkelin në Amerikë. If someone has the visa, they have the right to be in the USA, and
they can go there by themselves and pay their own way to the America. All the people who are here, they do not have enough money to take ticket for their own. If they go to United States and solve the ticket problem, okay, what they will do there in America. Situata duket mjaft e lodhshme nga ana psikologjike për afganët që janë në pritje. Por edhe atje, humori ndryshon varësi të përgjegjësive dhe situatave familjare. Të rinjt, të ushqyer prej vitesh me dëshirën për të ndjekur ëndrrën amerikane, duken më pak të tronditur nga ky vendim, pasi në mendjen e tyre kanë vetëm një qëllim. Amerika? Yeah. Ndërkohë, nuk është kaq entuziaste situata për të tjerët. Trump money, that's... Yeah. I don't know. Four person, me, my wife, and my 2 children. I'm trying to find money and go by myself. I don't know what will happen. Maybe the Trump's executive order cancel? It is not clear, you know? All the time we have to follow the law, what is the law is saying for us, but usually we are not safe to go back in Afghanistan. Kampi i Shëngjinit nuk është i vetmi që preket nga mungesa e sponsorizimeve të qeverisë Trump. Mujahedinët, opozita iraniane vendosur në Mans, i sigurojnë vetë financimet, por SBA ka qenë garanti e sigurisë së tyre. Shqipëria dhe SBA arritën marrëveshjen për sjelljen e mujahedinëve në vitin 2012, kur vendi ynë drejtohej nga ish-kryeministri Sali Berisha. Marrëveshja ndërmjet Shqipërisë dhe SBA-s u respektua më pas edhe nga kryeministri aktual, Edi Rama. Mujahedinët prej 14 vitesh jetojnë në paqe në vendin tonë. Ata kanë financimet e tyre dhe nuk janë të varur as nga qeveria shqiptare e as nga ajo amerikane. Madje në disa projekte të zhvilluara në Mans kanë ndihmuar edhe popullsinë vendase. Mbështetje kryesore amerikanëve ishte siguria e tyre dhe e Shqipërisë. Në fakt, vendi ynë ka qenë objektivi i sulmeve kibernetike nga shteti iranian. E madje, nuk kanë munguar as kërcënimet e hapura për sulme me raketa balistike drejt kampit. Një tjetër pikë e nxehtë e vendimeve të presidentit Donald Trump lidhet edhe me emigrimin e palishëm. Premtimin e fushatës për dëbimin e personave që nuk kanë dokumentacion, i pari i Amerikës, e ktheu në vendimarrje pas kthimit në shtëpinë e bardhë. Trump firmosi për dëbimin e 1.4 milion emigrantëve të palishëm që jetojnë në Amerikë. Në mesin atyre, të cilët kanë marrë urdhra përfundimtare për dëbim nga Drejtoria e Emigracionit dhe Doganave, janë edhe 1.874.000 shqiptar dhe 118 qytetar nga Kosova. Këta persone janë dërguar nga zyra e emigracionit dhe janë vendosur që do të dëbohen për natdhe. Shqipëria është një nga vendet më të prekur në Ballkan, sa ju përket rikthimit të atyre natdhe, pasi janë si emigrant të palishëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kërcënime të tilla kemi parë edhe më herët, por më shumë ngjajnë me populizma për politikë të brendshme. Fushata Ria dhe Cimi në mas nuk kemi pasur më herët. Would you consider other countries, not Jordan and Egypt? There was talks about Indonesia, Albania, other places. A do ta thyej Trumpi këtë mit? Gjasat janë që jo. We have a lot of people that want to get involved. Shqetësimi i vendit sa takon migracionit, mendoj se mbeten nga njëra anë mujahedinët me një status të paqartë dhe të cilëve ju mungon tashmë mbështetja Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër mendoj që ka një qëndrim të pashprehur ende jo zyrtar sa takon çfarë do të ndodhë me palestinezët. Është interesin e qytetarëve shqiptarë që qëndrojnë jashtë këtyre rrjedhave, të cilat diku interpretohen si jo kushtetuese, diku interpretohen si politike të fortit, të tjera si këto, për cilët vendi ynë nuk ka as kushtet dhe as rrethanat. Deklarata e gren edhe se në 4 vite, Shqipëria ka përfituar $186 milion nga USAID, shihet me shqetësim nga ekspertët. Sipas tyre, tashmë që ka një krizë të jashtëzakonshme në Gaza, këto shifra mund të përdoren për të kërkuar Shqipërisë që të shlyejë këto borxhe, siç u shlye me mujahedinët apo afganët. Ndihma ka ardhur me kosto dhe duket se dardha e ndihmës e ka bishtin prapa. Askush nuk t'i jep sot ndihmë falas, do vi një moment që do të kërkoj të shlyesh ndihmën dhe le të shpresojmë që këtë herë kjo kërkesë të mos vijë ose të gjendet një barierë e cila të mos e ekspozojë Shqipërinë ndaj një katastrofe demografike, sikurse do të ishte. Kam dëgjuar persona të informuar, të cilët kanë folur për ardhjen e rreth 100.000 palestinezëve.
Historia vijon të tregoj që politikat ndryshojnë sipas interesave. Shqipëria dhe shqiptarët duhet të mësohen të jenë sovranistë dhe t'ia dalin sfidave në mënyrë që të mos pranojnë ndihma që kanë prapa kosto të mëdha. Është e qartë se asgjë nuk i jepet falës.